O rrugaçe, më pusho, kur flas unë ti pushon. Rrugaçe, rrugaçe, kur flas unë ti pushon. Kur flas unë ti. Mos e ço se një fjali me çu deri në fund. Një fjali nuk të lej me çu deri në fund. Një fjali nuk të lej me çu deri në fund. Mu pusho mos më thuj thuj dyre që e mësu ti. Rregullo mikrofonin se nuk dëgjoj. Kur flas unë ti pushon. Mikrofonin, absolutisht asnjëherë. Okej, dhe mëson. O në për, në për, ki Rrugaçe kur flas unë ti mëson. Në një të ri, në një të ri. Në një të ri se këto vjetrit ta kanë mësu fytyrën. Se si lidhet fjalia. Ta kanë mësu fytyrën këto vjetrit në për. Edhe kur hidhet çoku. Në për, ike ike ti me ndaj vend, ike ike andej me ndaj vend, merre me ndaj vend tjetër. S'ke lojë me mirin mo, vje ke Rogerti tani. Shut up. Vje ke Rogerti se s'ke lojë me mirin mo. S'ke lojë me mirin, Kur flas unë ju shut up. S'kan lojë, më edhe kur bashkohen s'kan lojë. Janë kot. Po jo, jo, më para them. Para ka kënë krevati e shnet. Shi si ikë. S'di ku është? Edhe kjo budalla që i jep mundësi për me folë. Ajo i tha vetja me Ramazan, e përmeni ajo. Ky s'ka pse me e përdor. Po pra, po e përmeni ajo, nuk i tha gjo. Ky duhet me i thanë të një moftë. Ti duhet me i thanë të një moftë dhe. Ja, unë mbyll. Finish. Jo, jo, unë i thash, nëse do ta marrësh, mos Bëj kujdes, i tha, nuk i tha gjo, po leje se i bëjnë ato situata. Në momentin që ti flet. Pra po del keq. Po s'dal keq. Jo, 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 po lekët ma be. Si ti kam keq kur i them, do me e majt, po ka ca rregulla ajo loj. No, asnjë gjë se tha. Asnjë gjë, po jam Nuk i tregon ti, nuk i tregon ti ça rregulla s'ka tani. Mirë më mirë se mendimi dha. I beno, të një mof, vazhdo. Po vlla, e kam nuse muslimane, unë dhe e majo. Po dhe unë, më vlla. Po pra, e se ti kam mos i qau rregulli, që të thonë ti, po vlla? Të një mof, ti thulla aq. Po jo, më vlla, unë i thash, nëse je këti kështu, ma rregull. E thonë kujdes, pra. Banor kujdes, Ja, shife. Se na mërzit edhe ti, që to që hapë. Idiot, hapo, unë, debil, psikopat. Ai vallë është. Se qeshë, po. Ti, ka pa jo produksionin që do të bëllë. Është i vallë fare. Hej, zot, na ruaj. Ej, kanë buta një tre vezë muzikë, kush i ka lënë, më se plasin. Bojnë tëf. Po kur i shef i fike bish, fiki, kur i shef se janë ba, fike. Jo, po thash se i kësaj kanë mu, Fike. Po është pare, s'di gjo. E bela e dit, ja fike, se të i fike. Vllai me Vesën e me... Po, vllai nusja e Vesa. A, Gja Marko. Kaltra. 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 A, dhe shumë për ta. Kaltra! Asha. Fëmi, e kap telefonin, sa t'ja kthesh ishtu, tak, merr pozë. Me byta të bujshë, po. Tak, po kur rri lahet, kështu. Si boss, Si bobe, aty, tak, fa. Kam një foto aty, për se dia ma jap. E ke këtu? Pa. Është e vogël shumë, nga këto që e bojnë që vjen te frigoriferi. I kam pas te shtëpia i mora. Jo. Altra, altra, ta ban gjashtë ty këngë, ç'ke, sa të dalë. Mama mëngjes. Ah, dhe bi kafe mama i to. Aj, që të bëjnë me këtë.